Edhe qysh atëherë, man, kam ardhë, jam vendosë në Northeast, kam jetu një orë, kam jetu e punu, man, rreth 20 vjet, 21 vjet gati. Në Manhattan, në për këto law firms, mosh kam punu në graphic design, pa tjetër gjithmonë kam pikturu. Nuk e absolutisht asnjëherë në shtëpi kishe, kur jetoshe në New York, kishe shtëpi në Yonkers, në New York afër, e kishe studio sipër, pa tjetër galeri që më reprezentoshin, që shiqin punët e mia, në San Francisco, që vazhdon ala, kam asman, ato vazhdojnë me shit punën teme, me publiku punën teme, po kështu në New York, edhe në Miami. S'man kanë një kohë e mirë, edhe një punë, s'man, e cila, ose një mundësi që më hapi dyrë shumë. Tashti, pastaj prej aty New Yorkut u vendosët në Connecticut. Connecticut. Po, në Stamford, Connecticut. Po, në Stanford kam qenë, e kam pa edhe. Tash i kam pa edhe studion që kishe poshtë ke, ke Bodrumi. Ajo mund më atribu një mish mash aty hudh gjonat në ta kam çu fotografi. Kemi bash bile kam bile. Pa pastaj galerinë. Galeria më ka bërë shumë përshtypje, me shumë elegancë, shumë e bukur. Edhe Stanford është qytet i pasur, është qytet i mirë se janë njët me Greenwich. Greenwich është ndoshta mund të jetë ardhmat për kokë të më ndoshta më të mëdha të krejt në Federatën Amerikane. So, edhe me kulturë, por nuk ka rëndësi, ajo është rëndësi s'mon kam dasht me kallzu, ne shqiptarët bëjmë edhe art, nuk bëjmë vetëm restorante dhe pizza. Se harroj kurr, dritë pas duhet me thonë sa mirë Repishti ka vdek pari vjet, gati 100 vjeç, 99 vjeç. Morëm bashkë me Lucian Bedenin, e Vez Zefin, vërtet Zef Paci që e takove poshtë, Zefi thot: "Gjergj," thot, "a di që po bëjmë të atë?" I thash unë atë galeri, po qef kam me e di të pri ku kam ardhun, kush jam unë, ku kam lindun. Si do të ishte më mirë se sa Marubi. Bëmë 100 e psa fotografi të Marubit, i prum aty mbrënd, që ishte edhe një introduksion i jemi, me ditë se unë kam lindur në këtë qytet, me këtë kulturë, me këtë mundësi, edhe ishte shumë mirë me e ditë, vëllai vend ku jam unë, me e ditë. Erdhën gjaja më çuditshme e mua nga mama, shtat kurator, i kam janë në fotografi në këtë, që ato nuk shkojnë kërkum. Se nuk shkojnë se duket sikur ti po favorizon një galeri. Por nga kurreshtës mon që ç'a është kjo, u habitën, kanë në gati një orë e gjysë aty, shtat kurator nga Muzeumi i Artit Modern.